Arsyeja që nuk është zgjidhur ky ligj është se është një ligj shumë i komplikuar dhe nuk ka patur vullnet politik. Ju that që Partia Demokratike asnjëherë s'ka kërkuar ndjesë për këtë punë. Unë kam dëgjuar që ka kërkuar ndjesë dhe unë jam këtu për të kërkuar ndjesë që po. Edhe Partia Demokratike është pjesë e këtij problemi të madh. Dhe fatkeqësisht ne nuk kemi arritur për ta zgjidhur këtë gjë. Dhe ne kemi edhe një obligim tjetër që ju s'e keni. Kjo është stresi cilën ne i përkasim. Dhe jemi një forcë djathtë që ne kemi akoma të shenjtë pronë private. Një nga tre musketierët në Thonjza, më falni për ironin, problemi që ka Shqipëria është mos zgjidhja e problemit pronës private, problemi që ka me drejtësinë dhe korrupsioni, të lidhur me njëra tjetër. Nuk kemi ku shkojmë. Dhe fatkeqësisht, unë mendoj që pose pam këtë në këtë mënyrë, ne nuk i bëjmë një shërbim as forcave tona politike, as Shqipërisë, as integrimit tonë evropian. Dhe le të shfrytëzojmë këtë dekret të presidentit, që le të ulemi, ta zgjidhim një herë mirë këtë punë, me qëllim që të kemi një problem pak për të ecur përpara.